Zonja dhe zotërim, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë intervistë. Do t'jeni me mua Sebastian Zonjën, kam të ftuar në studio zotin Genti Kruja, sekretari i përgjithshëm i Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë. Zoti Kruja, përshëndetje dhe faleminderit që erdhët në studio. Mirë se gjeta, faleminderit tyre. Cili është roli i këtij institucioni në thellimin e një diamanti të kurorës tonë që do ta cilësoja që është toleranca fetare në Shqipëri? Faktikisht, Këshilli Ndërfetar është kurorëzimi i një pune të gjatë, një bashkëpunimi ndërfetar që vjen prej shekujsh në Shqipëri. Ne krenohemi për një trashëgimni që na lanë të parat tanë me këtë harmoni dhe bashkëtesë ndërfetare që na karakterizon ne shqiptarëve të besimeve të ndryshme, me komunitetet e veta muslimane dhe të krishtera që bashkëtojnë prej shekujsh në mënyrë të shkëlqyeshme do thoja. Ky është faktikisht një kontribut i liderëve, i drejtuesve, i dietarëve muslimanë të krishterë, që ditën që fen ta trashëgojnë tek brezat në atë mënyrë, në një bashkëtesë, në një tolerancë, një mirëkuptim midis besimtarëve të besimeve apo të feve të ndryshme në Shqipëri. Kështu që në vazhdimsi të kësaj bashkëtese, në vitin 2007, pas shumë aktiviteteve, konferencave dhe eventet të përbashkëta të komunitetet tradicionale në Shqipëri, komunitetet tradicionale, 4 atëherë, me 4 liderët e tyre që 3 fatkeqësisht nuk jetojnë më, ndërmorën këtë nisë për themelimin e Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë në vitin 2007, ishte pikërisht Haxhi Seni Muça, kreu i Komunitetit Musliman të Shqipërisë, kryepiskopi Anastas, i kishës ortodokse, Monsinjor Rok Mirdita, i kishës katolike, dhe Haxhi Dede Reshat Bardi, që themeluan në gjykatën e Tiranës këtë institucion i cili u quajtë Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë. Në vitin 2018, me disa ndryshime statutore që u bën Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë, u anëtarësua me të drejtat plota dhe Vëllazëria Ungjillore e Shqipërisë si komiteti i 5, i cili bashkërendon, bashkëdrejton këtë institucion tashmë prej disa vitesh i themeluar. Po, si funksionon Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë? Si zgjidhet kreu i këtij këshilli? Atëherë Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë në statutin e tij, kreun e ka me rotacion, ku me radhë krerët e 5 komunitete fetare në Shqipëri e kanë një vit drejtimin e Këshillit Ndërfetar. Vitin e kaluar filloi funksionimi i këtij neni të statutit të Këshillit Ndërfetar, ku vitin e kaluar ishte kryepiskopi Anastas, kreu i Këshillit Ndërfetar. Këtë vit është Monsinjor George Frendo, kreu i Kishës Katolike, si kreu i Këshillit Ndërfetar. Vitin e ardhshëm do të jetë Baba Mundi, kreu i Kryegjyshatës Bektashiane, dhe kështu me radhë dhe komuniteti musliman dhe Vëllazëria Ungjillore, që i bën një herë në 5 vite, sipas këtij rotacioni, të kenë edhe drejtimin e Këshillit Ndërfetar. Ndërkohë, në statut janë disa organe të tjera drejtuese, siç është edhe sekretari i përgjithshëm, ku nga 2018 jam zgjedhur unë, dhe vitin e kaluar kemi themeluar 2 departamente të reja, që janë departamenti i rinisë dhe departamenti i gruas, si 2 departamente shumë të rëndësishme, që i ka dhënë një ngjyrë, i kanë dhënë një vlerë edhe Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë. Feja në vetvete është tmerrësisht shumë e rëndësishme për shpirtin e njeriut. Do ta cilësoja një balsam ndonjëherë për qetësinë shpirtërore të qytetarit dhe të njeriut. Por në krahun tjetër ka dhe një rol të rëndësishëm në aktivitetet e përditshme dhe ka dhe një rol të rëndësishëm për të mbyllur disa plagë që shoqëria faktikisht shqiptare ka plagë të rënda. Cilat janë disa nga aktivitetet që keni ndërmarrë? Atë komunitetet fetare faktikisht janë institucionet që kanë një kontribut jashtëzakonshëm në fushën humanitare, që nga rithemelimi i tyre, apo që në gjithë historinë e tyre, por sidomos nëse marrim këto 30 vitet e fundit, nga rithemelimi pas lirisë së besimit në vitet 90, secili komunitet fetar ka një kontribut jashtëzakonshëm në fushën humanitare. Ndërsa Këshilli Ndërfetar, duke përcjellë dhe duke bashkuar të gjitha kontribute, ka filluar që të ketë edhe nismën e vet për t'u gjendur pranë familjen në nevojë. Në muajin e shkurt ne kishim një aktivitet social dhe kulturor për jetimet e zonës së Tërmetit, ku i sollëm në Tiranë, u zhvillua një aktivitet argëtues, social dhe kulturor për këta fëmijë që fatkeqësisht janë jetim dhe i përkasë një zone jo vetëm të varfër, po e cila u prek edhe nga Tërmeti. Pikërisht me këta fëmijë ne kishim dje një aktivitet
në zonën e Laqit Kurbinit, ku u dërguan ndihma humanitare për 50 familje me jetim, dhe ndërkohë ky aktivitet u organizua dhe u mbështet nga vullnetarë dhe nga anëtarë të Departamentit të Rinisë të Gruas. Departamenti i Rinisë përbëhet nga 2 të ri për çdo komunitet, pra për 5 komunitet që janë 10 të ri, ndërsa Departamenti i Gruas nga një përfaqësuese e gruas për çdo komunitet që janë 5 gra të 5 komunitete fetare. Këto 3 dhe 3-ja dhe gra të këtyre 2 departamenteve, dje ishin vullnetarë të shpërndarjes së këtyre pakove humanitare për familjet e këtyre jetimëve, por njëkohësisht edhe për familje të tjera në nevojë të zonës Tërmetit, në zonën e Kurbinit, në Mamuras, në Durrës, në Tiranë, që vazhdojnë edhe këtë ditë të shpërndahen këto ndihma në bashkëpunim me disa partnerë tonë ndërkombëtar, të cilët na kanë mbështetur në aktivitetet e ndryshme të Këshillit Ndërfetar. Gjithmonë, zoti Kruja, flasim për harmoninë dhe tolerancën fetare shqiptare, një gjë për cilën krenohemi faktikisht. Por ndërkaq do doja të ndaleshim tek shembuj të tillë. A mund të sjellim disa shembuj të tillë se si respektohet harmonia dhe toleranca fetare në vendin tonë? Siç thash, fatmirësisht ne disponojmë edhe në arkivat tona të komunitetit fetar apo të shtetit shqiptar shumë dokumente, sidomos të ullpërshkruesve, historianëve të huaj, të cilët kanë kaluar në Shqipëri gjatë shekujve dhe kanë përshkruar ndoshta me shumë kërshëri këtë bashkëtesë ndërfetare që i karakterizonte shqiptarët. Prej një shekulli, ndoshta kur kishte lindur dhe fotografia, disa momente të rëndësishme të kësaj bashkëtese janë ruajtur në foto shumë historike, që nga fotot e studios Marubi, të famshëm Marubi, ku gjenden pranë edhe klerik të feve të besimeve të ndryshme në Shqipëri, në evente të ndryshme, por kemi pranë shumë njëra tjetrës edhe objekte kultit të feve të ndryshme. Shohim shumë pranë kishën me xhamin, dhe si që flitet në histori me rast e një vjetorit të pavarësisë, me 28 nëntor të vitit 1913, me propozim të atë gjashfishtës, xhamia Fushqelës në Shkodër, minarja e xhamis, lidhet me këmbanarën e kishës Frejthenve, me një varg flamujsh dhe dritash në kandila, të cilët ishin lyer me ngjyrat e flamurit kuqezi, pikërisht për të festuar së bashku një vjetorin e pavarësisë. Aty thuhet që ka pas një tubim shumë të madh prej njerëzve të besimeve të ndryshme në Shkodër, katolik dhe musliman kryesisht, po pse jo dhe ortodoks, të cilën festonin një vjetorin e pavarësisë. Ne kemi klerik siç janë Haxhi Vebi Dibra, Dom Nikol Kaçori, që ishin pjesë e drejtimit të shtetit parë shqiptar me shpalljen e pavarësisë, me Ismail Bej Qemalin, ishin Haxhi Vebi Dibra ishte kryetari i Kuvendit apo kryetari i pleqësisë së Shqipërisë. Dom Nikol Kaçori njëkohësisht ishte prej njerëzve më të afërt të Ismail Qemalit. Në momentin që Ismail Qemali dilte për të bërë atë njohjen e Shqipërisë nga fuqitë e mëdha pas shpalljes së pavarësisë, njerëzit që lindte në drejtim të shtetit shqiptar ishin pikërisht Haxhi Vebi Dibra ose Dom Nikol Kaçori. Ishin pikërisht të njerëz pastaj që morën edhe detyra të tjera të rëndësishme. Haxhi Vebi Dibra më pas e kemi si kryeministri të Shqipërisë, pastaj në vitin 1923 kemi sekretarin e parë të Komunitetit Musliman të Shqipërisë, duke dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm edhe në shtetëforminë shqiptar me fetvan që dha për flamurin, ligjvënien islame për sa i përket përdorimit të flamurit shqiptar, por edhe në drejtim të Komunitetit Musliman shqiptar si institucioni më i madh dhe më i rëndësishëm për jetën fetare islame në vendin tonë. 2020 faktikisht përshënjon gjithashtu edhe 30 vjetorin e lirisë së besimit. Në një këndvështrim të përgjithshëm dhe në pika të përgjithshme, si e shohin komunitetet fetare periudhën e komunizmit në vend, pra u shpallëm një nga vendet e vetme ateiste në botë, prishëm kisha dhe xhamia, dhe në krahun tjetër kemi më pas lirinë e besimit. Si ka vijuar dhe si ka ecur kjo liri besimi? Nëse do ta marrim që para instalimit të komunizmit në Shqipëri, të parët që vënat të këmbanën e alarmit për ardhje një sistemi i cili do ta dëmtonte, do ta luftonte fenë ishin pikërisht klerikët fetar muslimanë krishterë. Hafiz Ali Korçi, Hafiz Ali Kraja, klerik të feve të tjera shkruan artikuj, shkruan libra për rrezikun e bolshevizmit, siç e quhen ato,
për ardhmën e një sistemi të cilët prekte direkt komunitetet fetare, dhe fatkeqësisht ashtu ndodhi me instalimin e komunizmit në vitin 44, të parë që u prekën ishin liderët e komunitetit fetare. Pra u godit inteligjenca, njerëzit më të arsimuar, më të shkolluar të gjitha komunitetet fetare, u arrestuan, u përkosën, u përshkatuan, u ekzekutuan krejt e institucioneve, duke lënë gjitha komunitetet fetare në një presion apo në një terror psikologjik për sa i përket gjitha këtyre zhvillimeve negative. Që në vitin e parë, në 45, kemi ndalimin literaturës fetare të gjitha komuniteteve, mbylljen e shkollave gradualisht, dhe kjo zgjati për 23 vite, pra nga 44 deri në vitin 1967, kishim një persekutim të një periudhë të parë të luftës ndaj fesë, ku objektet e Kurdit ishin akoma të hapura. Në vitin 1967, pas këtij presioni dhe pas rrëzimit dhe ndalimit, mbylljes të shkollave, të medreseve, dhe shkollave të komuniteteve të tjera, tashmë kishte ardhur koha për goditjen e fundit, për mbylljen e gjitha objekteve të Kurdit në ligj dhe shkatrimin fatkeqësisht tyre. Janë shkatruar mijëra objekte kurdi. Vetëm Tirana, qytetin e Tiranës ka pas 40 xhami, ndërkohë që mbeti vetëm xhamiat Hembeut e kthyer në muze. E tjera të gjitha u shkatruan, po ashtu u shkatruan apo shndruan edhe kishat. Disa që mbetën u transformuan deri në depo apo magazina, në rastin më të mirë pallat sportit apo qendra kulturore, në thojza siç e quhen ata. Pra, persekutimi ishte i tmeshëm për gjithë komunitetet fetare. Liria e besimit, që ndoshta është lëvizja e parë dhe antikomuniste në Shqipëri, për sa i përket lëvizjeve që filluan në vitin 90, sepse pikërisht në nëntor të 90-s, para 30 vitesh, siç thotë edhe ju është 30 vjetori këtë vit, i lirisë së besimit, ishin pikërisht njerëzit të cilët të etur për besimin e munguar prej vitesh, po të ruhet në mënyrë të fshehtë në shtëpitë e tyre, mësuan në xhamin e Plumit në 16 nëntor në Shkodër dhe varrezat të Majve, varrezat katolike, për të zhvilluar meshën e parë katolike. Pra ishte një sfidë ndaj regjimit komunist, që guxuan mijëra njerëz, pavarësisht besimit, gjithë së bashku, muslimanët krishterë, shkuan për të bërë gati ceremonitë e zhvillimit të meshës katolike dhe të xumas së parë në 16 nëntor në 90. Pas një muajt kemi fillimin e lëvizjes së dhjetorit, ashtu që lëvizja e studentëve që solli ndryshimin politik dhe demokratik në vendin tonë. Kështu që mendoj që kjo lëvizje antikomuniste, se kishte edhe një karakter politik, vetëm fetar, ishte një sfidë edhe për shtetin. Shteti u detyrua që të jepte leje dhe të hapeshin gradualisht ato pak objekte kurdi që kishin mbetur, duke rikthyer në Shqipëri pas 23 vitesh edhe lirinë e besimit. E qartë. Po në aspektin teologjik, për shembull, si përqaseni njëri tjetrit, si katolik, si musliman, si ortodoks, si e shkrini më saktë, a ka konferencat përbashkëta për të vajtur drejt një gjuhe të përbashkët? Kuptohet nuk kanë munguar konferencat e përbashkëta ndërfetare të zhvilluara jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë. Këshilli ndërfetar prej vitesh merr pjesë në konferencat ndryshme ndërkombëtare, ku ne ftohemi edhe pse një vend i vogël, po me këtë model të bukur për të shpalosur në këto konferenca dhe evente ndërkombëtare në fushën e dialogut ndërfetar. E fundit që mund të përmendet më e rëndësishme, pas disa që kemi pasur vitin e kaluar, që janë zhvilluar takime në Berlin të Gjermanisë, në Bruxelles, në New York, në Amerikë, ajo që ishte më e rëndësishme ishte që zhvilluar në Lindau të Gjermanisë, me pjesëmarrjen e presidentit federal të Gjermanisë dhe 1000 liderë botror e gjithë bota, në këshillat ndërfetar të gjithë botës, Europës, por edhe të kontinenteve tjera, ku Shqipëria ishte e ftuar me instancat me departamentet e reja që kemi ne tashmë, të përsathemeluar vjet, departamentin e Rinisë, të Gruas dhe me drejtues të tjerë të këshillit ndërfetar Shqipërisë. Ishte një vlerësim që u bë këshilli ndërfetar, ku vitin e kaluar kryepeshkopi Anastasi ishte kreu i këshillit ndërfetar dhe u rizgjoll, pasi kishte qenë më parë, si president nderi i kësaj organizate Religious for Peace, Fetë për Paqen, që kishte bashkuar këshillat ndërfetar të gjithë botës. Ishte një nder që u bë Shqipërisë për këtë rizgjedhje për kryetarin e këshillit ndërfetar, që ishte vjetë kryepeshkopi Anastas. E tjetër, një bashkëpunim... Po si mund ta ndihmoj
ky këshill ndërfetar botëror, këshilli ndërfetar shqiptar? Janë pikërisht këto, si thash, evente, konferenca, projekte, mendimet humanitare që kemi zhvilluar ditët të fundit dhe aktivitetet të tjera të mbështetura nga këto partner ndërkombëtar, të cilët kërkojnë që këtë model të Shqipërisë t'ia përcjellim edhe botës. Ajo që unë do të veçoja për sa i përket bashkëpunimit ndërfetar në Shqipëri, është ajo çfarë kemi ne tashmë prej disa vitesh, midis tre teologjive, islame, ortodokse dhe katolike, Departamenti i Shkencave Islame në Universitetin Bedër, teologji ortodokse tashmë pranë Universitetit Logos dhe Instituti Teologjik Katolik në Shkodër. Ne zhvillojmë një simpozium ndërfetar me këto tre teologji, një herë në 6 muaj, prej 5 vitesh tashmë, që me 25 vjetorin e lirisë së besimit, ku sjellim tema të përbashkëta, duke filluar nga liria e besimit, gruaja në komunitetet fetare, Maria apo Mariemi në islam, në krishtrim, sfidat e fesë në globalizëm, e të tjera ku edhe vendin e organizimit e bëjmë rrallë tek një universitet dhe një tjetër në një tjetër institucion akademik për këtyre tre teologjive. Ky aktivitet apo ky organizim mendoj se është shumë i rëndësishëm sepse studentët e këtyre shkollave sot janë studentë që vazhdojnë studimet në degët përkatëse, në teologjitë përkatëse, por nesër do të jenë drejtues, do të jenë imam, do të jenë priftri, do të jenë mësues, do të jenë pedagog të teologjive. Dhe ky bashkëpunim, kjo njohje e sotme midis tyre, do ta zhvilloj dhe forcoj më tej për ta përcjellë në breza këtë bashkëpunim ndërfetar. Madje ne kemi disa prej këtyre që tashmë janë diplomuar dhe vazhdojnë studimet pas universitare, master dhe doktoratur në Europë, në Amerikë për dialogun ndërfetar. Kemi një student diplomuar shkencë islame i cili ka mbaruar masterin për dialog ndërfetar në Universitetin Gregorian, në Universitetin të Vatikanit në Rom, apo të tjerë në Zvicër, në Amerikë, që falë ndoshta këtyre aktivitete, atë janë frymëzuar që këtë bashkëpunim ta çojnë edhe më tej me studime pas universitare. E qartë, ndonjëherë zoti Kruja duket sikur i shohim shumë të ndara tre fetë monoteiste, muslimanët, katolikët dhe ortodoksët. Sa afër dhe sa larg janë? Shiko, ne nëpërmjet këshillit ndërfetar nuk kërkojmë bashkimin e feve. Ne kërkojmë bashkimin e këtyre shemave pozitive që ka secila fe, secili besim fetar, për ta forcu këtë bashkëtesë dhe këtë mirëkuptim ndërfetar. Secili ka fenë e vet, secili ka ritjet e veta, secili ka botkuptimin e tij fetar dhe ne asnjëherë nuk pretendojmë të ndryshojmë o të ndikojmë tek besimi i njëri tjetrit. Ne mundohemi që vetëm të gjejmë pikat e përbashkëta që kemi dhe janë të shumta, siç janë këto temat e përbashkëta të simpozionit ndërfetare, por mundohemi që të gjejmë zgjidhje edhe sfidat të përbashkëta që kemi ne në Shqipëri, sepse komuniteti fetar ka një kontribut jo vetëm në brenda mureve të objekteve të kultit apo brenda institucioneve fetare, ka një kontribut të sfida dhe kontributet. Sfidat që përballen sot komunitetet fetare dhe që mundohen që të japin një zgjidhje pikërisht ajo që thamë pak më parë, varfëria në Shqipëri, krizat e ndryshme ekonomike në Shqipëri, ka krizë morali, ka krizë besimi në institucioneve, ka problematika nga më të shumta, janë veset që kanë dalur vitet e fundit ku rinia përballet me këto vese, përballet me këto sfida, dhe janë pikërisht komunitetet fetare që me institucionet e tyre arsimore ka një kontribut jashtëzakonshëm në arsim komunitetet fetare, me shkolla që kanë hapur, që nga ato parashkolloret, pastaj me shkolla të tjera fillore, në vjeçare të mesme deri tek universitetet ku janë diplomuar mira të rritën, duke i edukuar me një moral, me një edukat e cila feja e jep në mënyrën më të shkëlqyeshme të mundshme për të qenë një qytetar ideal, i cili respekton jo vetëm veten e tij, familjen e tij, por edhe shoqërinë, por edhe shtetin shqiptar, pra janë qytetar kontribues në këtë vend, po pse jo edhe jashtë Shqipërisë, shumë prej tyre vazhdojnë studimet e mëtejshme apo jetojnë e punojnë edhe jashtë Shqipërisë. Pra mendoj se kontributi i komunitetit fetare është jashtëzakonshëm, sidomos në fushën e arsimit. E kuptoj. Zoti Kruja, ishte kënaqësi që të kisha në studion e Ora Newsit. Ju falenderoj dhe uroj të jemi sërish për këtë temë të rëndësishme. Ju përshëndes.